Institucione shtetërore kanë orarin sipas të cilit nga 15 shtatori do të filloj skriningu dy palësh me BN, përkatësisht skanimi i shkallës evropianizimit të jurisprudencës vendase. Kryeministri Dimitar Kovacevski në një intervist për radio televizionin Serb thot se gjatë ditëve në vijim do të prezentohet struktura negociuese për këtë proces. Tashmë po ekipohen në strukturat në sektorin për integrim e evropiane në sekretariatin për çështje evropiane. Me kalimin e kohës do të kthehet kredibiliteti i bashkimit evropian, sepse tashmë e kemi filluar procesin dhe për këtë shkak një numër i madh ekspertëve, institucioneve dhe sektori jo qeveritar do të jenë të përfshirë në procesin negociues. Punonjës të shumë institucioneve përgatiten për përgjigje sa më të detajuara në të gjitha pyetjet që do t'u parashtrohen në Bruxell, ku një pjesë do të udhëtojnë këtë muaj. Skriningu planifikohet të zgjasë 16 muaj, ndërsa më pas pritet plotësimi detyrës tjetër të vendosur për Maqedoninë e Veriut, ndërsa këto janë ndryshimet kushtetuese si kusht nga Bullgaria fqinje. Ato e fkulçuvanje? Kjo është përfshirja një pjesë të popujve tjerë që jetojnë në shtetin tonë dhe interesim kanë shprehur populli kroat, malazez, bulgar. Megjithatë, edhe të tjerë siç është ai hebre, që tashmë ka shprehur dëshirën të jetë pjesë e kushtetutës. Ekzistojnë shtete në Bashkimin Evropian që kanë edhe nga 25 popuj në kushtetutën e tyre, ndërsa ne tashmë kemi popuj të tjerë në kushtetutë, siç janë populli serb, vlej, shqiptar, rom dhe të tjerë. Pas plotësimit të këtij kushti që kundërshtohet ashpër nga VMRO të PMN, pa mbështetjen e secilës ndryshimet nuk do të mund të kalojnë në kuvent, do të mbahet konferenca e dytë ndërqeveritare Shkup-Bruxell si pragu për hapjen praktike të 6 klastereve për negociatat aderuese.